Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden e konsideron historike paketën 1 trilion dollarësh të infrastrukturës që miratoi Kongresi të premten. Qindra vet, përfshirë presidentin aktual dhe ish-presidentët e Shteteve të Bashkuara, morën pjesë në funeralin e sekretarit të parë afrikano-amerikan të shtetit Colin Powell. Të paktën 99 persona humbin jetën në kryeqytetin e Sierra Leones nga shpërthimi i një cisterne karburanti. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Keida Kostreci. Në Maqedoninë e Veriut, opozita e drejtuar nga VMRO-DPMNE thotë se ka formuar shumicën e re parlamentare, ndërsa synon të formojë një qeveri të re. Qytetet turistike në Shqipëri u përballën këtë vit me pasojat e pandemisë, por edhe me probleme në menaxhimin e territorit dhe mjedisit. Të cilim sot dhe një intervist me lumëturie nonajn e vetëmi arapsode nga shkreli malsis së madhe që luan në lahut, një instrument tradicional që përgjithsisht është përdorur vetëm nga burrat. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden tha sot se paketa historike 1 trilion dollarësh e infrastrukturës që Kongresi miratoi të premten do të krijoj miliona vende pune. Duke folur në shtëpinë e bardhë, presidenti Biden e quajti këtë javë javën e infrastrukturës. Zoti Biden tha se do të nënshkruaj projektligjin dypartiak së shpejti, duke kthyer në një ligj në një ceremoni zyrtare me pjesëmarrjen e të gjithë atyre që punuan për të, si demokrat ashtu dhe republikan. Amerikanët do të shohin efektet e ligjit në muajt e ardhshëm, tha ai. Ligji i infrastrukturës do të krijojë vende pune në projektet për modernizimin e rrugëve dhe urave, si dhe do të transformojë sistemin e transportit të vendit, siç tha presidenti. Votimi 228 me 206 që u krye të premten vonë në dhomën e përfaqësuesve është një triumf për demokratët e presidentit Biden, të cilët kishin debatuar për muaj të tërë mbi propozimet ambicioze të shpenzimeve që përbëjnë pjesën më të madhe të programit të tij të brendshëm. Qindra vet, përfshirë presidentit Joe Biden dhe ish-presidentët e Shteteve të Bashkuara, morën pjesë në funeralin e sekretarit të parë afrikano-amerikan të shtetit, Colin Powell, të premte në Washington. Generali me 4 yje, që ishte dhe shefi i parë afrikano-amerikan i shtatëmadhorisë, i njohur në mbar botën, vdiq më 18 tetor nga COVID-19. Homazhet për figura me poste më të ulët asa i presidentit janë të ralla në katedralen kombëtare të Washingtonit, por si që vunë duke shumë pjesëmarrës të premten, Colin Powell ishte njëri i jashtëzakonshëm. Son, loving husband, djalë, bashkëshorti dashur, babai përkushtuar, gjysh, mik, ushtar, këshilltar i presidenteve, burr shteti, njëri i paqes, fëmijë i Zotit, tha pastori Kenan Stewart Kenworthy për ish-sekretarin e shtetit Colin Powell. Për shumë njerëz, Colin Powell ishte mishërimi i ëndrrës amerikane. Me origjinë nga Jamaika, ai u lind dhe u rrit në qytetin e New Yorkut dhe arriti të bëhej sekretari i parë afrikan-amerikan i shtetit gjatë mandatit të presidentit George W. Bush. Michael Powell foli për pasionin e babait të tij për njerëzit. He loved a hot dog vendor. Ai donte dhe respektonte si një shitës salçiqesh, një arkëtar banke, një portier dhe një student, po aq sa një udhëheqës botror, tha Michael Powell për babain e tij. Good morning, ladies and gentlemen. Fillimisht një republikan i moderuar, Powell shqyrtoi mundësinë e kandidimit për president. Më vonë ai mbështeti presidentin demokrat Joe Biden dhe ish-presidentin demokrat Barack Obama. Ai u tërhoq publikisht nga Partia Republikane pas sulmit të 6 janarit në Kapitol. Madeleine Albright i parapriu zotit Powell dhe ishte krye diplomatja e parë grua e vendit. Ata ishin miq të ngushtë, megjithëse kishin mendime të ndryshme se kur ishte justifikuar lufta. Ai më kujtoi gjatë një seance për Bosnjën, ku unë isha duke mbrojtur përdorimin e forcës, se ai ndjehej i obliguar të më shpjegonte me durim rolin e duhur të ushtrisë. Kur u publikua libri i tij, ai më dërgoi një kopje me mbishkrimin "Me durim i yti Colin", dhe kur u përgjigja në fund të komentit falënderues, thash:
me përkushtim e jotja Madeleine, tha ish sekretarja amerikane e shtetit. Gjenerali me 4 yje mbështeti me forcë ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara në Irak në vitin 2003. Më pas ai e quajti këtë një njoll në karrierën e tij, pasi Shtetet e Bashkuara nuk gjetën në Irak armë të shkatërrimit në masë. Zoti Paul ishte vaksinuar, por vdiqën nga komplikimet që i shkaktoi COVID-19. Ai kishte kancer në gjak, që sipas eksperteve e vuri atë në grupin me rrezik më të madh nga koronavirusi. Paul ishte i martuar me gruan e tij Alma për gati 60 vjet. Ai do të varroset në varrezat kombëtare të Arlingtonit. Të paktën 99 persona humbën jetën në kryeqytetin e Sierra Leones kur një cisternë karburanti shpërtheu pas një përplasje, sipas morgut qendror dhe autoriteteve lokale. Qeveria nuk e ka konfirmuar ende numrin e të vdekurve, por menaxheri i morgut qendror shtetror në Freetown tha se ishin sjell 99 trupa pas shpërtimit. Mes viktimave ishin disa persona që ishin grumbulluar për të marrë karburantin që po rrithte nga automjeti i aksidentuar, tha Yvonne Aki Swoyer, kryebashkiakja e qytetit Port, në një postim në Facebook. Pamjet e shpërndara në internet tregonin disa viktima të djegura rënd, të shtrirë në rrugë, ndërsa zjarri shpërtheu dhe u përhap në përdyqane dhe shtëpitë aty pranë. Kryebashkiakja tha se policia dhe zëvendësi i saj ishin në vend ngjarje për të ndihmuar zyrtarët e menaxhimit të fatkeqësive. Presidenti Julius Maada Bio shprehu ngushëllimet dhe tha se qeveria e tij do të bëjë gjithçka për të mbështetur familjet e prekura. Të paktën 8 persona humbën jetën dhe shumë të tjerë u plagosën nga dyndja e turmës gjatë natës së hapjes së festivalit muzikor Astroworld të premte në Houston, thanë zyrtarët. Shefi i zjarfikësve në Houston, Samuel Peña, konfirmoi shifrën e viktimave në një konferencë shtypi herët në mëngjes. Ngjarja ndodhi në mbrëmje kur, siç tha zoti Peña, turma filloi të mblidhej drejt pjesës së përparme të skenës dhe kjo shkaktoi panik. Departamenti i zjarfikësve transportoi 17 persona në spitale, tha zoti Peña, duke shtuar se 11 nga të transportuarit ishin në arrest kardiak. Shtypja ndodhe kur turma u dynd, ndërsa këndonte këngëtari muzikës rap Travis Scott, tha gazeta Houston Chronicle. Një turm prej 50.000 vetësh ishte mbledhur për të marrë pjesë në aktivitetin dytitor. Dita e dytë e festivalit u anullua. Në Maqedoninë e Veriut, opozita e drejtuar nga VMRO-DPMNE thotë se ka formuar shumicën e re parlamentare, ndërsa synon të formojë një qeveri të re. Drejtuesi opozitar Christian Mickovski tha sot se nëse nuk garantohet qëndrueshmëria, atëherë do të shkohet në zgjedhje të parakoshme. Ndërkaq Alianca për Shqiptarët e quan shumicën e re liri për qytetarët dhe luftë kundër krimit dhe korrupsionit. Megjithatë, ende nuk janë bërë zyrtare të gjitha qendrimet e partive, të cilat do të merrnin pjesë në këtë shumicë të paralajmëruar. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton nga Shkupi. Njoftimi i mbrëmshëm për shumicën e re parlamentare nga opozita maqedonase dhe ajo shqiptare është pritur në mënyra të ndryshme në Maqedoninë e Veriut, por një gjë që shton dilemat këtu është se si eventualisht do të bashkëqeverisnin Partitë Shqiptare me Partinë Nacionaliste e Majta nëse e marrin pushtetin. Kryetari i VMRO-DPMNE-s Christian Mickovski tha sot se shumica e re parlamentare u formua dhe ajo është garanci se qeveria e Zaevit ka rënë. Do të formojmë qeveri, por nëse nuk garantohet qëndrueshmëria, do të shkojmë në zgjedhje të reja, tha ai gjatë një konference shtypi, ndërsa shtoi më tej se kryeministri Zoran Zaev i tradhtoi pritjet e popullit të Maqedonisë se nuk solli rezultate dhe se qeverisi me mashtrime dhe bërje pazaresh me kurriste çështjeve jetike të këtij vendi. Ai e akuzoi kryeministrin edhe për zhytjen e popullit në varfëri, siç tha për rritjen e inflacionit dhe afera që shtohen për çdo ditë, siç u shpreh. Ndërkohë lidhja socialdemokrate e pushtetit u përgjigj se Mickovski me këtë vërtetoi se është i interesuar vetëm për pushtet me çdo kusht dhe nuk ka asfar ide politike, as vlera dhe platformë. LSDM-ja thot se zoti Mickovski synon të arrëzoj qeverin me një parti që është pjesë e qeverisë aktuale, Lëvizja Besa, se do të qoj vendin për para, por me një partner koalicioni anti-NATO dhe anti-Amerikan si partia e Majta.
Për analistin Selim Ibrahimi, formimi i një shumicë të re parlamentare është një ngjarje e pritur pasi Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve vendosi përsëritjen e votimit në disa qendra të komunës së Zhelinës, ku garuan kandidatët e lëvizjes Besa dhe të BDI-s. Ai thotë se raportet e tensionuara midis dy partive shqiptare në qeveri pas disfatës së BDI-s në Tetov dhe marrjes së pushtetit atje nga lëvizja Besa dhe sidomos goditja në Zhelinë, që konsiderohet si qendër e themelimit të lëvizjes Besa, shtyri këtë të fundit që t'i bashkohet shumicës me opozitën. Kjo paraqitje e re pra një format një i ri për 6 deputetësh pra me vëmëro të PMN dhe aleatët e saj, paraqitet një ngjarje të re për shkak se kjo parti me vite është cilësuar si parti e që ka konstituar Eurointegrimet, megjithatë mbetet të shihet se çfarë në këtë lëvizje do të ketë dhe si Parti Shqiptare për Lëvizja Besa dhe Alternativa, pra edhe Alianca për Shqiptarët, do të sillen përballë orientimeve geostrategjike, pra eurointegrimeve dhe raporteve speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu me rëndësi të shihet nga se çfarë do të dalë pra nga takimin e mes presidentit të vendit Stevo Pandarovski dhe ambasadoren amerikanin në Shkup dhe pozicionit të ri që do të mbajnë ta parti përse për këtë marrëveshje së PSP-së dhe çështjes së emrit. Ndërkaq kryetari i BDI-s Ali Ahmeti ka shkruar në Facebook se gjendjen e krijuar me dorëheqjen e kryeministrit janë duke e menaxhuar me të gjitha palët me përjashtim të atyre që mohojnë marrëveshjen e Ohrit, të PSP-s, NATO-n, Bashkimin Evropian, Kosovën dhe gjuhën shqipe, duke aluduar në Parti Nacionaliste e Majta. Nuk do të veprojmë as me emocione, as në eufori, thekson Zoti Ahmeti, teksa shprehet se për zhvillimet e fundit po komunikon me partnerët strategjik Shtetet e Bashkuara, NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, partitë e opozitës po bëjnë gati kërkesën për mocionin e votë besimit ndaj qeverisë së Zotit Zaev. Nëse ajo procedohet në parlament pas varritje dhe rrëzohet qeveria e socialdemokratëve dhe BDI-s, atëherë presidenti i vendit duhet të emërojë një mandatar të ri për formimin e kabinetit qeveritar. Zyra e presidentit Pandarovski ka bërë të ditur para pak ditësh se presidenti do t'ia dorëzojë mandatin atij që garanton ta ketë shumicën parlamentare prej 61 votash në parlamentin prej 120 vendesh. Analistë të tjerë mendojnë se Maqedonia e Veriut po rrëshqet drejt një krize të thellë politike që do të vonojë reformat e domosdoshme për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, teksa zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të jenë të pashmangshme. Socialdemokratët e Zaevit dhe integristët e Ahmetit e morën pushtetin pas zgjedhjeve të vitit kaluar. Lëvizja Besa doli në koalicion me Lidhjen Socialdemokrate dhe fitoi 4 deputet. Së fundmi, kryetari i partisë Bilal Kasami, që fitoi garën në Tetov për të bërë kryetar komune, ndërsa ishte deputet, e la partinë me një ligjvënës më pak në parlament dhe atë e zëvendësoi sipas radhës në listë një përfaqësuesi Lidhje Socialdemokrate. Lidhja Socialdemokrate në zgjedhjet e fundit doli me rreth 50.000 vota më pak se sa rivalja VMRO-DPMN, teksa Bashkimi Demokratik për Integrim fitoi 105.000 vota në listat e antarëve të këshillave komunal pa llogaritur mbështetjen e mundshme në komunat ku nuk garoi. Alianca për Shqiptarët me Alternativën fituan rreth 50.000 vota në këto zgjedhje. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani. Qytetet turistike në Shqipëri u përballën këtë vit me pasojat e pandemisë, por dhe me probleme në menaxhimin e territorit dhe mjedisit. Kryetari i Bashkisë së Sarandës, Adrian Gurma, thotë se me gjithë këto sfida, Saranda po kthehet në një destinacion turistik në rritje. Turizmi nga Kosova dhe vendet e rajonit mbajtë peshën kryesore në qytetin bregdetar, ndërsa operatorët turistik thonë se ndjejnë vështirësi prej mungesës së aeroportit. Korrespondenti Raymond Kola përgatiti materialin. Vjeshta ka ardhur në Sarandë, qytetin bregdetar me më shumë ditë me diell në vit të Shqipërisë. Sezoni turistik po mbyllë dhe ky vit sipas autoriteteve vendore ka sfiduar vështirësitë e pandemisë, duke i rikthyer prurjet gati si ato të vitit 2019. Kryetari i Bashkisë së Sarandës, Adrian Gurma, thot për Zërin e Amerikës se rritja e prurjeve lidhet kryesisht me turizmin nga Kosova dhe vendet e rajonit. Ka pasur një prurje dhe një fluks turistësh, kryesisht nga vendi, por dhe nga vendet e rajonit, që e kanë rritur ndjeshëm edhe cilësin edhe mënyrën e shërbimit të gjithë operatorëve dhe faktorëve që ofrojnë turizëm në qytetin tonë. Zoti Gurma thot më tej se përmirësimi i shërbimeve turistike nga mbi 3.000 biznese, ku rreth 840 janë struktura akomoduese,
ka shërbyer për rritjen e ofertës turistike. Është shumë e rëndësishme që turistët që vinë të gjejnë jo vetëm atë çka natyra i ka ofruar në Sarandës me bujari, por gjejnë edhe një shërbim edhe cilësi dhe patjetër mikpritjen e operatorëve turistik në që operojnë në territorin e Bashkisë Sarandës. Unë do të thoja që fasha e turistëve, siç e përmenda edhe më lart, ka qenë kryesisht vendas, nga vendet e rajonit, ku vendin e parë ka qenë Kosova, por edhe më tej. Nga vendet e lindjes kanë qenë turistët ukrainës, ata që janë në vendin e parë, ndryshe nga vitet e tjera, ku kanë qenë polakët më të shumë në numër. Por pandemia ka sjell një mungesë të turistëve nga vendet nordike. Hapja gjithashtu e vonuar e pikave kufitare me Greqinë për shkak të pandemisë ka qenë një sfidë për lëvizjen turistike. Realisht hapja e vonë të kufive ka ndikuar, megjithatë në fazën e dytë të sezonit, në pjesën e gjysmës së dytë të korrikut dhe periudhën e gushtit, ardhja dhe prurja e turistëve ka qenë në mënyrë të kënaqshme dhe unë do të thoja me shumë kënaqësi që këtë vit ne kemi arritur pak a shumë nivelet e vitit 2019, sepse thashë etaloni jonë është viti 2019, 2020 nuk e marim në konsiderat për ta krahasuar, sepse ka qenë një vit i vështirë, vit pandemie, vit me problematika në të gjitha aspektet, në të gjitha fushat. Shumë operator janë prekur nga hapja me vonese e kufirit. Presidenti i agjensisë Erini Travel, Fatos Demiri, thosë se të gjitha kontratat ishin me aeroportin e ishullit fqinë të Korfuzit. Për ne të gjitha kontratat e avionëve kishim me aeroportin e Korfuzit. Mungesa e një aeroporti në qytetin tonë krijon, le të themi, mangësira të mëdha në fushën e turizmit, sepse jemi të varur gjithmonë nëpërmjet Korfuzit. Edhe porti detar i Sarandës i ndjeu pasojat e pandemisë, ku lëvizja turistike nuk arriti të kthehej në vitin 2019, që konsiderohet viti më i mirë për qytetin bregdetar. Hatixhe Ismaili, përgjegjëse e tragjedive dhe anijeve, thotë se prej 2 vitesh në port nuk janë përpunuar dhe anijet e mëdha turistike prej situatës së pandemisë. Tragjedet punuan me një kapacitet të reduktuar rreth 30%, në mungesë të tragjedive kruiz, të cilat përbënin fluksin më të madh të pasagjerëve që përpunojnë në portin e Sarandës, si dhe anullimi të grupeve turistike të cilat vinin me tragjedet e linjës, numri i personave që do përpunoheshin në port u reduktua. Sipas zonjës Ismaili, rreth 60.000 pasagjerë në nisje dhe në mbritje janë përpunuar në portin detar gjatë këtij viti, ndërsa krahas 4 tragjedeve të linjave janë përpunuar edhe mbi 700 jahte që erdhën në Sarandë kryesisht për të furnizuar me karburant. Ndërsa qyteti bregdetar ka njohur disa investime të rëndësishme që përfshin rrugën kryesore, infrastrukturën në Ksamil dhe përmirësimin e plazheve, menaxhimin e territorit dhe mbetjeve urbane, mbetet ende sfidë për bashkinë dhe autoritetet shtetërore. Për Zërin e Amerikës nga Saranda, Raymond Kola. Lumturia nonaj nga shkreli malësisë të madhe është e vetmi rapsode në Shqipëri që përdor lahutën, të instrument të lasht muzikor që në traditën popullore përdore vetëm nga burat. Lumturia është pjesë një familje të njohur rapsodësh që brez pas brezi kanë luajtur në lahut. Pjesëmarrëse në shumë aktivitete brenda dhe jashtë Shqipërisë, ajo kërkon më shumë mbështetje për ruajtjen e traditës që lidhet me këtë instrument të veçantë të kulturës së Shqipërisë. Me rapsoden Lumturia Nonaj bisedoi korrespondenti i Zërit Amerikës, Pullum Sulo. Prej 17 vitesh, Lumturia Nonaj ngjitet në skena brenda dhe jashtë Shqipërisë duke përcjell me lahut këngët e kreshnikëve dhe jehonin e Alpeve shqiptare. Ajo është e para dhe e vetmja lahutare që përcjell një traditë të hershme të folklorit shqiptar. Me preardhje nga shkreli i Malësisë së Madhe, Lumturia është mbesa e lahutarit të njohur Gjok Nonaj, i cili nuk ju nda lahutës deri në moshën 107 vjeçare, kur edhe ndorroi jetë. Lumturia Nonaj thos se dëshira e saj është që të mos jetë vetëm një lahutare. Ne krejt si familje brez mas brezit kena kanë lahutar. Edhe unë s'kisha ka me dalë, mos me dalë lahutare. Edhe jam vajzë vetme në shtëpi, por jam edhe vajzë vetme lahutare vetme edhe në Shqipëri, po thuj se edhe në rajon e dëshirë nuk kam me kanë vetme, kam qift kem plot lahutare, si kur janë burrat. Krahas lahutës, Lumturia përdor edhe 12 instrumente të tjera të folklorit popullor të trevës veriore Shqipërisë, por lahuta, thot ajo, është mbretëresha e të gjithë veglave muzikore. Mi lahutën zvenazhja. Kja është mbretëresha të gjitha veglave dhe me këtë
besoj se do edhe adheu ynë do ketë merita shumë të mëlaja, sepse me lahuti kënohet trimnis, me lahuti kënohen dhe legendave të mëlaja. Lumëturia e mësoj lahutën duke parë vëllezërit dhe gjegjajin e saj që i binin lahutës në raste familjare, por edhe festat të ndryshme. Nuk është diçka e vështirë, thot ajo, dhe shton se edhe tekstet dhe melodit tashmë i krijon vetë. Nuk është një vegë që mund mësohet shumë vështirë, është shumë e rahatshme. Më pëlqen sepse është një vegël shumë e vjetër, po që kërkon të mbaj trashëgimin e brezave në rrallë parë. E brezi më i vogël në shtëpinë time, në familjen nona jam unë. Lahuta është një dëshmie lash kulturore dhe këngët e shoqëruara me lahut përgjithsisht ngrënë lart traditën, frymën epike dhe historike ndër shekuj bashkë me eposin e Kreshnikëve. Ndaj lahutarja Lumëturie Nonaj thosë se shteti shqiptar duhet të interesohet më shumë për ta ruajtur këtë traditë të pasur kombëtare, por edhe për ta përcjellë ndër brezat e rinj. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Kur bëhet fjalë për dokumentimin e provave të krimeve të luftës në Siri, gazetarët dhe civilët ishin ata që udhëhoqën. Dokumentari Bringing Assad to Justice, të vësh Assadin para drejtësisë, zbulon rolin e rëndësishëm që gazetarët e huaj dhe vendas mund të luajnë në ekspozimin e abuzimeve të të drejtave, sulmeve dhe torturave. Bombardime, akuza për përdorim të armëve kimike, tortura dhe vrasje. OKB-ja dhe të tjerët akuzojnë presidentin Bashar al-Assad për një listë të gjatë krimesh në dekadën që Siria ka qenë në luftë. Një film i ri, të vësh Assadin para drejtësisë, thekson përpjekjet e gazetarëve dhe qytetarëve për të mbledhur prova dhe për të kërkuar përgjegjësi për ato krime. Njerëzit duhet të ndërgjegjësohen se Siria është një nga skenat më të mëdha të krimit në botë, se torturat janë sistematike, zhduket vazhdojnë, dhe qindra mijë njerëz kanë qenë tashmë viktima të këtyre krimeve famkeqe, si dhe vrasjeve arbitrare. Siria renditet si një nga vendet më të këqija për sigurimin e drejtësisë në sulme ndaj mediave, thot Komiteti për mbrojtjen e gazetarëve. Mes viktimave janë dhe korrespondenti amerikane Marie Colvin dhe fotoreporteri francez Remy Otschlik. Ata u vranë ndërsa fotoreporteri britanik Paul Corney u plagos rënd kur forca siriane bombarduan qendrën e tyre të improvisuar mediatike në Homs në vitin 2012. Fotoreporteri britanik thot se është shumë i vetëdijshëm për rolin që luajtën mediat lokale, ndërsa Siria u bë më e rrezikshme. Siria ishte një vend i vështirë për gazetarët perëndimor që të hynin, sigurisht, ISIS ishte aty. Pasi Maria u vra, kjo ishte pothuajse një pikëkthese ku vërtet duhet të mendoje dy herë. Ne jemi ndihmuar shumë nga gazetarët lokal sirian, që paguan një çmim të tmerrshëm, disa janë të vdekur dhe të tjerë të zhdukur, thot ai. Assad mohon krimet e luftës, por në vitin 2019 një gjykatë amerikane e gjeti qeverinë siriane përgjegjëse për vrasjen e Colvin, duke urdhëruar atë të paguajë $300 milion si dëmshpërblim. Rasti përfshinte prova të mbledhura nga gazetarë sirian dhe perëndimor. Regjizori Tunan thotë se shumica e pamjeve të përdorura në film ishin të filmuara nga Corney dhe gazetarë të tjerë në Siri. Këta njerëz nuk janë vetëm punonjës të medias, ata janë mbrojtës të drejtave të njeriut, në kuptimin e vërtet të kësaj fjale. Dhe pa to, ne nuk do të kishim provat që kemi sot kundër krimeve kundër njerëzimit në Siri. Ndërsa sirianët kërkojnë drejtësi për viktimat e luftës, krijuesit e këtij filmi dokumentar shpresojnë se provat që ata kanë mbledhur do të përdoren që përgjegjësit të vijnë para drejtësisë. Infermierët në Shtetet e Bashkuara vazhdimisht përballen me sharje dhe sulme fizike nga pacientët. Pandemia COVID-19 veç se ka thelluar edhe më shumë të problem të kujdesit shëndetësor. Para se ta ndjekim materialin me hollësirë të kësaj çështje, ju paralajmërojmë se disa pamje mund t'i gjeni shqetësuese.
Pran dokumentit identifikues, infermieri Benjamin Coe ka edhe butonin e panikut. I've only been physically assaulted by a patient twice. Vetëm në dy raste jam sulmuar fizikisht nga pacientët, por në çdo turn që punoj, të paktën një pacient më ofendon me fjalë dhe me shprehje të dhunshme, thot ai. Going to use curse words at me is going to make violent statements towards me. Zoti Coe thot se protokollet për COVID-19 jo gjithmonë mirë kuptohen. Taking their frustration. Ata nxjerrin mlefin e tyre ndaj rregullave për vizitorët. Vaksinat dhe trajtimi janë politizuar aq shumë, saqë them se politika po shkakton problemet, thot ai. Një sondazh i shtatorit nga Organizata Kombëtare e Infermierëve të Bashkuar tregon se 31% e infermierëve përjetojnë dhunë në vendin e punës, 3 herë më shumë se sa në mars. Infermierja kujdesit intensiv Mawata Kamara thot se mungesa e stafit është pjesërisht shkaku. Kemi më shumë njerëz që shqetësohen për gjëra si pritjet e gjata në dhomën e urgjencës. Fatkeqësisht realiteti është se ka pacientë të tjerë, po as të sëmurë, të cilëve duhet të kushtojmë vetëm një kohë të caktuar, thot ajo. Pas sulmeve, infermierët jo gjithmonë raportojnë për vojat e tyre tek eprorët ose policia. Por në rrjetet sociale flasin më lirshëm. Infermierët friksohen të raportojnë për shkak të hakmarrjes, për shkak të ndjesisë se do të futen në listë të zezë, ose atyre u është kërkuar nga punëdhënësit të mos raportojnë për të ruajtur për shtypjet e pacientëve, thot Sandra Risoldi nga organizata Një City i Infermierëve kundër dhunës. Rastet që nuk raportohen u mundësojnë sulmuesve të largohen pa dhënë përgjegjësi, shpjegon Richard Merriu nga Shoqata e Infermierëve të Urgjencës. Kemi rreth 31 shtete që e dënojnë me ligj sulmin e dhunshëm ndaj infermierëve në urgjencë. Nëse dënohesh për këtë krim, në përgjegjësi dënimi është 1 vit burg ose më shumë, thot ai. Një ligj i propozuar në Senatin Amerikan u kërkon punëdhënësve të mbrojnë infermierët dhe pjesën tjetër të stafit nga hakmarrja për raportim të dhunës dhe urdhëron kompani të hartojnë plane parandaluese. Shoqata e spitalit në Maryland përfaqëson 53 spitale dhe 7 sisteme shëndetësore. Në 5 vitet e fundit, antarët e saj kanë ndërmarrë disa hapa për të parandaluar dhunën në vend të punës. Më shumë kamera, roje sigurie, ndonjëherë dhe qen, thot Bob Atlas, themelues i shoqatës. Por me politizimin e pandemisë, masat e sigurisë kanë mundësi të kufizuara. Natyra e punës në spitale është e tillë që nuk mund të eliminosh mundësinë e lëndimit. Ata që kujdesen dhe pacientët duhet të jenë ball për ball, thot Zoti Atlas. Infermierët si zonja Kamara duan të jenë të përfaqësuara në tryezat ku spitalet hartojnë planet e sigurisë. Infermierët nuk duan të lënë punën, por nëse një infermier duhet të zgjedh mes punës dhe kthimit në shtëpi me nofull të thyer ose i traumatizuar, mendoj se shumica do të zgjidhnin qetësinë mendore, thot ajo. Më shumë se 4 milion infermier në Shtetet e Bashkuara kanë një bar të madhe në pandemi. Prandaj ata thonë se çdo lloj ndihme nga pacientët është e mirëpritur. I kthemi edhe një herë lajmit kryesor. Presidenti amerikan Joe Biden tha sot se paketa historike 1 trilion dollarësh e infrastrukturës që Kongresi e miratoi të premten do të krijojë miliona vende pune. Duke folur në shtëpinë e Bardh, presidenti Biden e quajti këtë javë javën e infrastrukturës. Zoti Biden tha se do të nënshkruaj projekt ligjin dypartiak së shpejti, duke kthyer në ligj me një ceremoni zyrtare me pjesëmarrjen e të gjithë atyre që punuan për të, si demokrat dhe republikan. Amerikanët do të shohin efektet e ligjit në muajt e ardhshëm, tha ai. Ligji do të krijojë vende pune në projektet për modernizimin e rrugëve dhe urave, si dhe do të transformojë sistemin e transportit të vendit, tha presidenti i Shteteve të Bashkuara. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditarin mund të ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si edhe në Facebook dhe YouTube. Natë të mirë dhe mirë pafshim.